Komo prish me na imi, më në në që bëja thonë. Jo? Komo prish na imi ti. Se? Ishe që hypshe në karik atë. A? Në karik jo fje mirija, e po. Të qaradish, mi mrama, mi mrama. Më barazu. Se, nuk ka faj na imi se son të ke nata e femrave të gjata. Po, po. Edhe një pun tjetër është. A, po, e Salushi pi shkupit të ordë, për shdo jo, po vi, Salushi në kështi para meje. E, de. A, po, që fulirat ke, po. E fulirat ke na imi, te, po, e. U, na ima bozi për hajë Bajrami, mëre. E, e, shkuf për hajë. Për hajë Bajrami, oj, bira i vozit. O, bashkëshor të mirijes, për hajë Bajrami. Për hajë pasë. O, baba i platorit. O, vlaj rajmë strujes. Vlaj rajmë strujes? Në vlajë të me? Ja, në hajmë, po t'kallë të e drejtë. Mu, kur të mvynë më nedhat, unë ja bëjë qërë në aimi në kam një vlaj si me lanë Gjermëni me punu. A, rrënë, si për me cunë Gjermëni? A, ke po që të fëlliroti? Në hajmë, që bëjë në hajmë, si që të i babë, tap, tap, ja kopi më nedhat. Ja, babë, në... Rak, tak. E, a kërë një dëkantarët e Stradës? Po? Kom punu, ju my të punu din mujnë e 7-7 zanis. Aha! O, Bob, në më em, në në mujtë ditë më ka mojtë që të mbërë. Edhe? Edhe ka punu, din 5-5. Në 5-5, tak, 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 kanë gjithë dhimë. Që, që rajimi kështë? Që? Ato din mujnë e 7 të e botë madhe, këse këna mojtë bebe 7 mujtë. E vlotin të në ke mojtë të në em. Po, sigurisht. Edhe bia të ishin vlodhë në atë gurit ishim konë. Aha! Më rritë më ordhë dhe nanë Slovenijë në Itali. Që? I kom që në Itali bijat. Jo. Edhe në Sloveni. Që më hëshën vizat? Po, o, na e mina hybë në kërë. O, si na shku 221 në Sloveni, tak, në parking. Të persona më afsit kufizume që zbën me në zonat parking. Ha! Kër janë esën bijat. O, vlo, më si na parku gabimesht. Ha! Ka shoj motër matë mirje në ta se na. Më ka prishë e vrua, pa, po, më ka lujtë, këtë në emë. Më ka bujnë valetë. Po, në malë mu këtu më ka bujnë, apë këpëtën në emë. Dhe për në me vrua, pa, po të preshke në emë. Pse? He në McDonald's, une me bia mrena. S'ky është më ka marjerë McDonald's. Ha? Ishë ajë rëbuti. Vishë kur orë në Sloveni. Zhivjo. Kuro që unë bia, që shia e mirë, që përkallën, që shia e mirë, atë i rëbuti. Se pëllin se këtë qafë thëmë. Ja, lam, në më shkoj rëbuti. Po, shkoj rëbuti. Dë bërtek, ju bufë mirë dhe me. Shkoj rëbuti, kër janë esë mbijat, o vlo, halo, ka njerës të mirë. Rëbët më rëdhosh nuk o njëri. Kër janë esë një, a ke po në loj me ti. A i njëri në rëvec, a ku kona i ka tunja atje, i ka gjithë 10 mjerë, i ka këthy. A, kjo është me duar të ti. O, mja dhonë dyrën ati. I ka gjithë 10 mjerë dhe i ka këthy. Mja dhonë dyrën. Edhe unë e kumë gjithë këlletën, edhe unë e kumë kësu një stacion policurë. Po? I thash, morë i kofta ti që ka hupë këlleta pas një cënë to. Në është të mërtimin e kishë posë. Gjithë të është një cionë që e kumë kësu si kuraj që ka kësu me dhe të një cërë. Po, se ka bujt me posë para aty. Bëva kja si kështë e leona ma. Qa ty, kër që lej hëgja. Thash hëgja, bo me ta bu një pyte dhe pu. Thash, a bën me ditë të metat e mija, a këm të meta. Hoxha i meqëm, a je i martum? Thash po. Ani tha, veç një të meta thuja grujes. Kur t'ja nismi t'i numru tuat, në nëstonë, e t'bobës të në dojve, t'koshereve, edhe pullav këçak, tha kam ju gjithë meta. Edhe, grot për një me shumë gjeluze. Jo. A jo e jem, jam ka malku një ditë? Sa? Nëse i këqyrë femrat e tjera rrugës, i shola zotit i djekë sytë si këmi prik me speca djekës. O, thash malë këmë sa dushën, sa basi qona, qeshme në kërta shëj, ujtë fafarona vë më qëtë mu, ujtë fafarona vë sënë, smalë e shëj, o, botë! Ashtu, shumë u gëzova kur pashti. Shumë u gëzova kur pashti.
shty, akur pa shty. Se s'ma bon me dor më i zemër, as ma bon me sy. Me na dhon konak më i zemër, e me nejt me ty. M'ka marr molli mu për ty, a mu për ty. Mu dol zemra për dashni, a për dashni. Mu po bashku ne dhe ti, a une dhe ti. Se për ty po knohet tonga. Shumë u gëzova kur t'ma shty, a kur t'ma shty. Se s'ma bon me dorë më i zemër, a s'ma bon me sy. Me në dhonë konak më i zemër, e me nejt me ty. M'ka marrë molli mu për ty, a mu për ty. Zemra për dashni, a për dashni. Mu po bashku ne dhe ti, a une dhe ti. Me Lastër Shnjaku, një Lastër Kiti e madhe! E me Lastër...